Familja e lagjes Kodër Marleke në qytetin e Lezhës do të kenë së shpejti një shkollë të re 9-vjeçare. Për shumë vite vogluzhve të kësaj zone periferike u duhet të përshkonin disa kilometra për të kryer mësimin në shkollat brenda qytetit. Punimet për ngritjen e godinës së re janë inspektuar nga afër nga kryetari i bashkisë dhe nga deputeti i zonës Preç Zogaj, fal të cilit u bë mundur dhe sigurimi fondit nga qeveria shqiptare për ndërtimin e shkollës. Kjo është një shkollë e re, e shumë pritur nga banorët e kësaj lagje të re. Ka qenë një investim i vështirë, sepse është ndërtuar në knet, ka qenë një ngulmim i yni dhe i qeverisë shqiptare për ta bërë shkollën. Por nuk është e vetmja, është një proces që vazhdon për të përmirësuar radikalisht gjendjen e arsimit në Lezhë. Shkolla e re do të ketë 11 klasa dhe do të jetë pajisur me laborator dhe ambiente sportive. Ndërtimi i saj do të kushtojë rreth 600.000 euro. Ndërkaq deputeti Zogaj është shprehur se në bashkëpunim me pushtetin vendor do të bëhet i mundur përmirësimi i infrastrukturës në këtë zonë, pasi sipas tij hartimi i projekteve bën më të lehtë mundësinë për thithjen e fondeve nga qeveria shqiptare apo edhe donatorët e huaj.